Gjysma e bukurisë njeriut është fjala. Prandaj flisni amël se nuk ju kushton asgjë. E citum këtë thanje të bukur sa vet fjalat Nën Terezës, duke ju përshëndet kësaj ju poete dhe poet pjesëmarrës në festivalin e poezisë Trokitje për çmimin Gjek Marinaj. Është edicioni i parë i këtij festivali që organizohet në qytetin e Koplikut, kryeqendër e Trevës Malsi e Madhe. Ndaj ju përshëndesim e ju falenderojmë për pjesëmarrjen të gjithëve ju të pranishëm. Revista Fjala me administrator gazetarin dhe poetin e mirënjohur Gzim Vuçaj, organizatore e këtij eventi artistik për më shumë se 2 muaj më parë, hapi dyert për festivalin poetik Trokitje për çmimin Gjek Marinaj. Prurjet poetike ishin vërtet prurje të një rrjedhje të lirë lumi të poezisë. Kësaj tashmë kemi ardhur në momentin dhe ditën finalizuese të këtij eventi mjaft rëndësishëm artistik. Ky festival poetik i organizuar nga revista Fjala është mbështetur nga kryetari i bashkisë Malsisë Madhe, zotni Tonin Marinaj. Çka tregon dashamirësinë e tij për artin dhe kulturën në bashkinë e Madhe. Ndaj e ftojmë kreun e bashkisë, zotni Tonin Marinaj, për të përshëndet poetët pjesëmarrës, një herazi, sigurisht edhe organizatorët. Fjala për ju, zoti kryetar. Faleminderit Raimonda, ju përshëndes gjithëve. Poete edhe poet. Njëkohësisht ata që janë poet, por që janë dashamirës të letërsisë. Në pikë së parë duhet të falenderoj Gzimin, pra drejtorin e revistës Fjala, që e ka organizu të çmim, ose mund të them që është hera parë që organizohet një event letrar në këtë lloj nivelit. Duke pas parasysh edhe rëndësia që është dhënë këtij aktivitet, ku me sa më ka dhënë Gzimi informacione këtu ka nga Kosova, ka nga gjithë Shqipëria, pra kuptohet që letërsia është që i manë njëzit gjallë. Dhe këtu 90% që thash janë poetë, shkrimtarë, politikanë, që e njënë në mërënësi që pjetit se qa është kjo punë. Unë normalisht për gjekën s'ka marë syrë të flasë, unë përveç këtyre që thash jam i dyrum të thëmë dy fjalë për zotin Rodolf Marku, i cili ndodhet i Pranishëm, njëkohësisht edhe zotin Prajzogaj, që të dy themelues Partisë Demokratike, njëkohësisht edhe mbështetës edhe të poezisë kuajt, dhe kanë përveç anës letrare artistike, kanë një karierë shumë të madhe edhe në politikë, ose mund të them që popullit shqiptari kanë dhënë gjana shumë transishme këto 30 vjetë. Kështu që unë i falenderoj jashtëmasit që janë këtu të pranishëm. Së dyti, zoti Rodolf Marku, para pak ditëve, ka marrë një çmim letrar për 2 vjetë, pra poeti më i mirë i Shqipërisë, kështu që ja uroj edhe këtë çmim. Unë do jem gjithmonë për revistë Fjala, për gjithë shkrimtarëve, për artistave, dhe më vjen mirë që edhe mësuesa janë të apasionuar me malësitë më të për letërsinë, fëmijët të jo fusin në nxek. Pra gjithë kush në fushën e vetë, bëjnë diçka që na gjithë mund të ecim për paran, jo mrapan.
Pra falenderoj gjithëve edhe një herë, edhe ju jam shumë mirënjohës. Respekt. Urime aktivitetit. E falenderojmë kreun e bashkisë për mbështetjen dhe fjalët e ngrohta për aktivitetin më të rëndësishëm poetik të zhvilluar ndonjëherë në trevën e Malësisë Madhe. E pra, kujt janë ata që e quan Jack Marinaj në Amerikë? Ftoj kolegun tim, aktorin e ri dhe të talentuar nga qyteti i Koplikut, Bujar Hoxhaj, për të na risjell këto emocione. Kujt nga Jack Marinaj? Tërë jetën duke vrapuar rrim, shohim veç për para, gjbëhet prapa s'duam t'ja dim. Ne nuk kemi emër, gjithve kuaj nga thonë, nuk qajmë, nuk qeshim, heshtim, dëgjojmë, hama të qna japim, ecim nga nga thonë, as njën nga mes është me ndjehollë. Kush që kalë mbreti, posti që i lartë. Kush që kalë princeshe, i bën shalë të artë. Kush që kalë fshatari, patë sa marë me kashtë. Kush që kalë i egër, të rjetën fjeti ashtë. Sot në këtë aktivitet në ndërojnë disa nga penat më të shquarat të poezisë Shqipe. Fillimisht kam derin të prezantoj njërin për e tyre dhe pikrisht botuesin e poezis Kuajt në numrin e datës 19 gusht 1990 të gazetës Drita, poetin e mirë njohur Rudolf Marku, i cili veç mas përshnetjes, me siguri do të na thot edhe ndo një fakt impresionues të njohjen me Jack Marinaj. Ju sigurisht i morët urimet, por edhe një herë, në emër të gjithë stafit urojmë si poeti i parë laureat shqiptar. Faleminderit për prezantimin. Unë kam një emocion shumë të madh për faktin që sot jam në trevën e Malësisë Madhe. Malësia e Madhe për mua është një pjesë e jashtëzakonshme e gjeografisë, e historisë dhe kujtesës së kombit shqiptar. Është një ndër trevat më të shkurtra që ka kombi shqiptar. Historia e Malësisë Madhe, ajo që çfarë është Malësia e Madhe, me historinë, me qendresën, me kulturën e jashtëzakonshme, është nuk ka nevojë që të lavdërohet për mëhet, është lavdërime për personaliteteve më të mëdha të kombit shqiptar, por edhe të tujve. Çdo kush që ka dashur me kuptu se që është Shqipëria, është dashur ma parë me kuptu se çfarë është Malësia e Madhe. Prandaj, në radhë parë, unë jam jashtëzakonisht i kënaqur dhe shumë i nderuar që jam këtu në qendrën e Malësisë Madhe. E dyta, të kthehemi tek momenti që pse kemi ardhur këtu. Jack Marinaj është një miku i preqit, asaj që është edhe miku im dhe i shumë shkrimtarëve të tjerë shqiptarë. Gjekin me kam njohë kur ka qenë, kur ishte një letrar i ri, çdo shkrimtar ka qenë një herë një kohë letrar i ri, dhe Shakespeare në kohën e vetë ka qenë letrar i ri një herë një kohë, dhe vinte nga Kopliku me një fletore me vjersha dhe në i lexonte. Dhe me njëherë, që është të fillim, duhet me thanë që aji të regote që është një poet shumë i talentum. Dhe aso kohë që jetonim në kona jo shumë të leta, ne kishim një solidaritet shumë të madhë me kërnjusit me njëri tjetërin. Gzim, fakti që një kërnjitari e bukur e një tjetërit në jetë të një gzim të madhë në kohërët e vështira. Po e thëmë këtë, sepse në korat e liris që jetojmë sot, këtë gëzim është zhduk, është avullu. Në vend që njëzit të gëzohen për krim të rinë njëri tjetit, sot për fatë e keqë liria e ka bërë matë vogël njëri unë, që është një paradoks i madhë. Duhet ishte kundë në ta. Por si që duket kornat e vështira, linin edhe njërës të mëdhej. Kornat e liris për fatë keqë e zvoglën për të njëri unë. Është një paradoks i trishtun poja që nëllë. Poezin e
poezin kuajt që soli Gjeka për butim, unë dhe sa kohë kam qenë redaktor i gazetes Drita, edhe natyrisht me herë insikt i parësh për ta butu. Ishte një gëzim i madh që lexova një poezi të tillë. Por mund të them që butimin e asaj poezi nuk e ka bërë vetëm Rudolf Marku. E ka bërë Prezokoj, e ka bërë Noc Gjetja, miku ynë i ngushtë, e ka bërë Zia Qela, Nasi Lera, dhe mund të them shumë shkrimtarë që me njërë sa po morën vesh që është një poezi e tillë, me njërë se cili për, e ka bërë poeti Bërgën Londo, që aso kohë ishte kolegë me mu në lidhën e shkrimtarën, me gazetën Drita, dhe më thani ishte një atmosferë gjitha që kur hasëm në një poezi të mirë, ne me njërë në sikti par ishte që do bashkëm që bosëm që ta botoshim. Dhe poezia u botu dhe pati një pritje jashtëzakonisht pozitive. Për të folë për Gjek Marinën, unë mund të them këtë që Gjek është proba që talenti është lidhur me mirësi njerëzore. Do të them, detyrimisht një poet i talentuar është njëri që ka mirësi. Arti, letërsia mirë nuk bëhet pa mirësinë. Dhe e them këtë sepse ka shpesh reagime për poezinë në disa që dalin si policë të letërsisë, ato fillojnë edhe të thënë shiko, ju keni shkruajt edhe këtë, edhe këtë, edhe këtë. Këto janë njës të ligjë. Këto nuk e shtrojnë problemin për, nuk e kanë hadhin e letërsisë. Do që të hadhin balë, janë njës që nuk rrinë pa, pushojnë diçka një dysheme të pasër, mundohen që ta përbaltin atë. Kurse Gjeka është prova që talenti është lidhur me mirësi. Gjeka, po ta beshojnë, gjithë ju e njithni Gjeken, Gjeka është një shkëllqyshëm. Unë në pas fatin që të takoj edhe në Davos, në universitetin ku a jep mësim, dhe kam pa me njerë një dëshamirësi të jashtëzakonshëm shumë të kolegëve të ti, një respekt shumë pau. Qofta dhe Frederick Turner, që është një poet shumë i njohur në Amerikë, qofta dhe kolegët e tij të universitetit kishte një dashni shumë të madhe, një respekt shumë të madh. Dhe kjo është vetëm në sajë të talentit, sepse talenti detyrimisht të kanalizon tek mirësia. Shpirt, vogëlësia e njerëzit është e kundërt me letërsinë, e kundërt me artin, e kundërt me mirësinë. Letërsia është mirësinë. E tëmë këtë sepse Gjeka vërtet i meriton të fjalë të mira. Në distancë, unë respektoj Gjeka si një i talentum, a e ka tani është një personalitet, ka bëtu libra të tjerë, ka ba emër në botë, por Gjeka gjithë pon do meta e Gjekë që është, që i venë në balansë të mrekullueshme talentin me të qenërit njëri i mirë. Tani, mos të akonë në polë më të tepër, sepse është prajqë që do thonë fjallit dhe veta, po desha të uroj në tjetën kohë, kryuset që kanë marë pjesë në këtë konkurs. Dhe, ka një racit e jeshtë zakonshëm, por shumë në qëse do më pysin dikush, kush është rivali jotë, dhe po thënë, gjithë shkëtarë, shkun duke me nguqë është duke sjallë një qëka. Dhe ka gjithmonë atë, jo tensionin, po atë vendjen që dikush është më mirë se ai. Në qëse do më thote kush është rivali ytë, u do thoshe rivali është ai 16 vjeqarë, 17 vjeqarë që shkun me kënë nuk e njërë. Sepse mirë se ato që kanë emër në njohim, e respektojnë për atë që janë. Kurse këto që shkurin për jetë parë janë të panjohë, dhe unë janë masë e sigur, kam shpresen që këto do t'jenë disa e matë mirë se sa ne që shkurin sot. Edhe për ne, për mua është një gëzim i madh, kur mendoj që janë të ri dhe të reja që shkurin dhe përderisa shkurin ato kanë edhe bindjen që ato shkurin mirë. Edhe unë janë masë e sigur që ato shkurin shumë mirë.
dhe desha që t'i uroj me gjithë shpirt, me gjithë unë nuk i njof për krimet e tyre dhe për pjesëmarrjen në këtë konkurs. Faleminderit të gjithë. Stafi realizues i revistës Fjala ka mendu që të prezantoj të gjithë poetët pjesëmarrës, madje duke ju ndarë certifikatat përkatëse si pjesëmarrës të festivalit par poetik Trokitje për çmimin Gjek Marinaj. Farida Ramadani, Shkodër. Fatimie Kulli, Shkodër. Alma Jako, Lezhë. Bujar Hoxhaj, Koprik. Dak Keqaj, Malsi e Madhe. Qazim Çela, Shkodër. Ariana Pata, Shkodër. Marash Gilaj, Shkodër. Angelina Sula, Tropoj. Luj Çekaj, Amerikë. Isuf Hebaj, Malsi e Madhe. Reçjan. Remzie Reçbogaj, Kosovë. Regina Sterkaj, Itali. Agim Desku, Kosovë. Festim Avdyli, Kosovë. Hysen Grajvqi, Kosovë. Prel Milani, Shkodër. Indira Avdyli, Tiranë. Bona Mulaj, Vau Idejës. Liri Bimi, Itali. Kadri Fikaj, Shkodër. Mira Nikola, Itali. Liza Brozi. Angelina Marku. Anton Marku. Gradiola Jorbus, Durrës. Elida Rusta, Shkodër. Drita Ballo, Tiranë. Fatmira Loci, Lezhë. Violeta Deda Bala, Athinë. Meri Mezini, Tiranë. Dhe Bledar Tafaj, Shkodër. Ndërkohë, ju baj me dije se në programin e këtij eventi është parashikuar që vlerësimet bëhen në dy pjesë. Sisoj, nga 14 pjesëmarrës, publiku nëpërmjet klikimeve online ka klasifikuar 10 poezitë më të mira, cilat do konkurrojnë përpara jurisë profesioniste për të merituar sisoj edhe çmimet përkatëse. Kështu poeti dhe shkrimtari i njohur Preç Zogaj me cilësinë kryetari të jurisë, fillimisht edhe do të na përshëndes festivalin ton poetik. Në fakt pjesëmarrja në këtë event, qoftë edhe me këtë detyrën e sikletshme të kryetarit të jurisë që vjen për të shpërndarë formën punës që kanë bërë anëtarët këtu, qoftë edhe si pjesëmarrës së thjeshtë, është knesi e madhe, por është dhe një detyrim. Ne ishim dëshmitar të asaj që ndodhi 30 vjetë më parë, u bëm dëshmitar të një ngjarje që e prodhoi Gjek Marina, që nuk kishtë ndodhë në Shqipëri. Kishim jetuar shumë ngjarje, ishim më të njohur se Gjeka në faktë në Rudolfi, por ajo që bëri Gjeka nuk e kishtë bërë kush dhe e thera. Edhe është shumë emocionuese dhe prekse që ne mbidhemi, si më thënë, përvjetorin një poezie. Janë shkruar miliona poezie dhe nuk mund të ketë, nuk mund të kremtohen përvjetorit e poezive, por poezia kuajt futën atë numërin e pakët poezive që ngellet se thuash e këdhendur në memorien e jo të në dëshmitarve, por në vonë edhe të brezave. Dhe më të vërtet e shohë si shumë originale dhe të gjetur që revista Fjala
e bashkia e Banësis Madhe, si thuash e këndojmë këtë ngjarje madhe që është më shumë se poetike përmes një konkursi poetik, përmes një festivali poetik. Pra, poezia e gjallë, poezia e re, poezia që shkruhet sot, si lulët që dalin sot, vjen për të sjellë në vëmendje dhe për të kujtuar një poezi që tashmë është memorie historike, poezi në kuajt. Pra është një nderim. Dhe ju falenderoj edhe unë, sikur se Dolfi, të gjithë juve që keni marrë pjesë në këtë konkurs, duke dëshmuar jo vetëm lidhjen tuaj të ngushtë dhe shpirtërore të thellë me poezinë, po duke dëshmuar edhe respektin për poezinë kuajt, që si që thash pak më parë, vendosi një vij ndarëse në gjithë literësinë shqipe të kohës. Pse e them këtë? Tha dhe Dolfi, dhe nuk duhet përsëris të më drejtën, se dhe duhet të flasë gjatë. Për shkurtimisht do thosha që poezia kuajt është një poezi e cila, si që dëgjumë edhe pak më parë, po sot duket të thjeshtë ajo, duket si e kollaj, po ato fjallë, ato vargje që i lexoj aktori këtu, tani me në përfitërojnë në vitin 1990, jo për sot. A mund të flitë e ashtu në vitin 1990? Mund të flitë, se foli i gjeka, po mund të flitë në disa kondicione. Sepse është poezia që doli vrullëshëm, madje edhe brutalisht, të thosha, nga dy kuptimësia e poezisë që shkruanim ne të tjere. Të gjithë ne, pak a shumë, e dinim se kjo nuk mund të vazhdoje, nuk mund që të... E dinim natyrën e regjimit dhe shkruanim me nën kuptime. Poezia kuaj doli nga dy kuptimësia apo nën kuptimi dhe është metafora më drejt për drejt e botuar në shtypin shqiptar për regjimin shtypës. Ska metaforë si ajo e kuajt. Bërë një paralelizë, një metaforë midis regjimit dhe shtypjes njërzore. Gjeka e shkroj këte, natyrisht që Merita e takon ati që e shkroj, që e konceptoj, por një merit shumë të madhe kanë dhe ata që e botuan, sepse ishte shumë e rrezikshme botimi një poezi të tillë, por gjërat u përputhën, sepse kurajoja dhe talenti i Gjekës gjeti dy botues kurajoz dhe aventurier, më të them, si Rudolf Marku dhe Bardhy Londë në Tiranë, që morën vendimin të apodojnë, si i themi ne në i herë në shprejnë popullore, turkë të rinë, darë. Në fakt në Tiranë, edhe për shkak se këta e mbuluan me personalitetin e tyre, poezia pati jehon dhe zhurën përkaloj, por Gjeka pati pasoja, sepse në provincë, gjithmonë, si thuash, sulmet janë shumë të mëdha dhe njeriu është shumë i pambrojtur se sa në metropolë, se sa në Tiranë. Dhe është poezia që i shkaktoj Gjekës, më dhe në aratinë. Me gjitha dhe, poezia pati jehon shumë të madhe, sepse në rrethet letrarë dhe me gjërë, se u përhapë, me dhëmë paka shumë u përhapë, a ju ishte një bombë, ose metaforikisht të thëmë një bombë, se Gjeka është edhe pajësorë, por ose i ra një kampanit madhe dhe për veshët e zënë, si me thëmë, dhe gjithë panë, gjithë thënë, thënë, ore, kjo kështu është, kështu është, Gjeka ishte e fminja, si me thëmë, po të bëjmë paralelin me prallën e famshme të Andersen, që tha, orë, kjo është Lakuriç. Edhe gjithë tha, orë, kjo është Lakuriç. E tha, kjo është. Në dhëmë, kështu është. Shqipëria, kështu është. Si që thotë Gjekë Marina. Dhe naturisht që kjo mesaj që u përcollë, në dhëmë, si flaka që kalon nga një pim të këtjetra që digjët, ndikoj për të përshpejtuar ndryshimet që ndodhen në Shqipëri. Dhe mua më vjen shumë mirë që Gjeka e ka regjistruar këtë poezi dhe aratin e ti, që thush në vargun e ngjarjeve
monumentale, më thëmë, të vitit 1990, që në lidhjen e tyre, në evoluimin e tyre, prodhuan një ndryshim historik si që ishte ajë vitin 1990. Naturisht që Gjeka dhe sikur të mos kështë shkru më hasit gjallë, do t'ingelë të kjo, se ka shembuj në botë që autori Marsejezës, për shemë, nuk është që ka shkru më shumë, po ka ngellë një histori, ka plot shembuj në botë që kam qëllu, si me thënë, me të parën, që të një. Por Gjeka ka, si të shë, e ka veshur, e ka zhvilluar, e ka qu për para këte moment të madh të karierës ti letrare dhe të letërsi Shqipe, duke u bërë një personalitet i madh i poezisë dhe i letërsisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për mu, me thëmë drejtën, është një gjë rallë që premtohet një poezi. Ne gjithë këtu mund të kuptojmë të gjë, sepse shumica për nesh janë që shkruajnë dhe e ndjenë edhe si të natyrshme, por edhe krenarë. Por natyrisht, jo të shumë të tjere, sepse është jeta këtu, është mbushur me lajme tjera rutinë që i largohen vazhdimisht, lajmeve nga kultura, dhe nga poezia, nga letërsia. Dhe ja ju keni dhe një shembul se si një poezi mund shërbej për të ndërtuar një festival. Edhe një herë kthehemi tek pjesëmarrësit. Me të vërtetë keni bërë gjë më të mirë që keni marrë pjesë. Edhe sikur mos ndodha asgjë më shumë, sepse ju e shikoni që këta konkurset janë si thua, kanë atë logjikën e tyre, ca janë rrjetet që bëjnë renditje, pastaj juridë bëjnë renditje. Edhe unë ju kërkoj ndjesë që tani për çmimet që do jepen, sepse di që nuk do jenë shumë të drejtë. Si votat, po besoj se në këtë lloj aktiviteti pjesëmarrja është ngjarja. Pjesëmarrja është ngjarja kryesore. Pastaj çmimet janë kënaqësia disave që i fitojnë, ku ka gjithmonë subjektivizëm. Subjektivizmi të juris para prake do t'i bashkohet dhe subjektivizmi im, por ju kërkoj ndjes dhe falja atyre që i gjë duhet t'a dini që s'kemi asë një loj subjektivizmi që lidhet me emrat. Subjektivizmi jo në lidhet vetëm me shijet tona, jo me emrat që i kanë shkruar të poezi. Sukseset gjithve dhe se fundi, unë nuk doa dhe të përshëndes mikun tonë, i cili ka vështërsi sot për të marrë një rol protagonisti që është Tonin Marinaj për shkak lidhjeve të gjata që ka me Gjekën, por ne marrim përsipër që ta kompensojmë çdo gjë që do lërë mangut Toninit për shkak konfliktit interesi, sepse Gjeka meriton çdo nderim. Dhe përshëndesim sot nga Amatësia e Madhe atje ku është, me sigurit dhe informohet dhe përshëndesim të gjithë, besoj. Një zëri përshëndesim Gjekurin. Faleminderit shumë. Faleminderit. Atëherë ftoj edhe dy antarët e jurisë, zonjën Senada Delaj, poete, gjithashtu ka shkru dhe monografinë për zotin Gjek Marinaj. Dëmoni. Si dhe zonjën Merita Curaj, mësuse letërsie e gjimnazit Sherif Hoxha Koplik. Dhe tani erdhi momenti i prezantimit të tre poezive të para. Nis të shkruaj, nga Fatmira Loci. Nis të shkruaj, edhe nuk mundem. Fryma gati ka shteruar. Zvarrit penën e për letra, zvarrit këmbë, e zvarrit duar. Ndjej jam lodhur, raskapitur në këtë terë që s'ka të sosur. Kjo lëngat më ka dropitur, po shtruar, sakatosur. Shoft më vrasin ditë për ditë,
në përsheku jam e vrarë, me një gisht më nxjerrin sytë, kur pëllëmbën ven mbi vallë. Në ekrane me plot ngjyra, fokusojnë lotët e ngrohtë, ndërsa dhimjen pak ma njohin, këta menekin të ftohtë. Mjafton loja të nisë mbarë, anise mbi plagë më shklasin, thonë rëfenjën si përallë, në publik duar të rokasin. Kur gjithçka ka përfunduar, ata shkojnë gjithë nur e gazë, shuhen dritat me gjithë ëndra, veç zhgënjimi më ndjek pasë. Aratisem, largë nga bota, nga vetë vetja aratisem, marë ca gërë, ma puth ca nota, mbush trishtim valigjet, nisem. Atjetej, mbase s'më njohin, një kafshat e hame së resh, s'do kërkojnë akujt më ngrohin, e njëjt s'do më bjendesh. Ndaj, veç hani e mblaqisni, gjithë farë gjepur është lëshoni, dhe aty nga krye vendi ku shtetutën prapë ndryshoni. Nëse gjërat si u shkojnë mbarë, zbrazni dengjet me pralla, ta dëgjoj çdo qyqar, t'ju besoje gjithë mahalla, ama kokën mos e ktheni. Dorënkoj fush djera, mal me fluska do t'gjeni, për themele lule fera. Një rënd krabe peshkimit, gjumi vrikthi do t'ju dal, jo mbi majat e Olimpit, po ndër luca e moçal. Poezia e dytë është Mendime të ëmbla nga Ariana Pata. E kapa perëndimin për paik, e zuna e nuk e shlova. Pata frikë se mos mik, e shnrita shpirtin me të përflaktën ngjyrë, driti bana territ, në qoshet zemrës bamu njish me trupin, të kush në ftyrë, nxjerrin pah në mu hirin e femnës. Amël vinë mendime dal prej shpirtit, shkrim e gjak, ngasin fort nërdeje, kthehen varg, e vargu kthehet në strof, fuqishëm poema, ngan me vrap drejteje, si kur dili mas shiut del prej reje. Atëherë, poezia tjetër është nga Farida Ramadani. Poetja dashuron një femën. Po, s'kam turp me e thamë. Du një femën, që nga ditja e lindjes teme nuk ma shënda. Zgjohem e prenoj me te. Ma ka dhanë dashnin vrullshëm, shpesh herë, por edhe vajin, kur ajo ka dasht, nuk ma ka kursy. Derdh oksigjen në tanë poret e trupit tem, ashtë ma e bukra, në tanë bjondet e zeshkanet, trupi saj lëmohet deri në pavdeksi, me bunën e liqenin që e ka thur vetë. Flokt i krehen rrugicat e lagjet e saj, që e njofin shumë mirë. Humorin ka vesh si këmish, që nuk e hek as njëherë prej trupit. Mike ka bicikletën, e ka i herë duket se ka lemete. I knon jaret që të rënqeth tanë trupin prej knajsis. Se mos e duve të munë. Ajo është femna e lastume që i shkoj nazët, ka buqetat pashtersh me dashnish për të tanë, i falt mushuna me aroma karajfilash, luleborash e zamaksh. Emnin e ka Shkoder, është vetë dashnia në çdo votër. Pasi kemi një gjuhë interpretimin e këtyre tre poezive nga aktorja mirë njohur Raimonda Marko, unë do prezentoj tre konkurentet e radhës.
Konkurenti i parë është Isuf Hebaj me poezinë Balada e Gjyshes. Çap e çap mbi mulin alç, hebet qit mbi jelet kalit, në strajt zbuk, paksa kulaç, rrubën zez lidh për rreth ballit. Rrubë për shtaz në kaldrëm shtruar, muli plak, çap pezmagisht, anë zviz vadës mulliri blua, në furë për t'galm, drell plak angisht. Shfryn muli ka qapit, prej rrugës gjatë aty këtu dzënthua, rrugës për në teqe hjek me dit, veç kur këthen mulli me blua. Bore akullt kur zbarth poshtë malit, në për kashnjet, skërmit shkërbeja, plaka i qetë kapistrën kalit, lidhën sapaj koshat me kështeja. Fush zadrims qapit me kal, ma gjelan s'ka një grusht mjell, ec me natë drit ku e zbardh, rrug s'kalen me lole mbjell. Hale frik mi qi ka ba, dit e natë ka rek për shtek, kohe lig, handal nuk ka, qërëk vesht kali për pjetë. Lodh prej rrugës kam syn prej darks, qap e qap, pezmagisht kali, rënd peshojnë halet e plakës, i majnë mbi, plaka dhe kali. Brinjës sheut, karvani rrugës, ndjenë ropamen e lumit poshtë, plaksit dridhet, rreth i buzët, janë grinë lotin e reftohtë. Gruaja e erës, Alma Jaku. Nduhet të kaloj male e male, të vija ty ku më prej ti. Si u bë kjo botë e vogël fare, ka që largu njohën ne të dy? Ti pi një kafa atje në kafene, i shoh duart e tua si e mbajnë filxhanit. Shia e kafes tënde më vjen nektar, ndi puthjen tënde të ëmbël, zjarin. Dua ta pi detin e ti bëj fushat, malet, dhe në dolodhe me mund të vdes, këmbët dhe mendja e gruas që do valen, mund ta bëj një glop të shesht. Nëse atje ti je me një grua tjetër, oh, Perëndisa, do të më dhëmb. Do të bëhem gruaja që shkoj me erën, ajo që për dashuri u çmend. Poezia tretë është nga Agim Desku. Faleminderit President Trump, por jemi shqiptar. Shqiptarë të mirë jemi. 16 shekuj para Krishtit unë dhe Tanagra folëm shqip. Brez pas brez jemi këtu shqiptarë. Mali e fusha shqip bërtasin. Veç pse në gjutë Perëndisë ne flasim, në një Shqipni e në Shqip e Mali, hyjnit na kanë shnrue, në zanat legendave na kanë bekue. E di para zotnave, veç Homeri ishte këtu. Nuk janë lërkë shekujt e ferrit që ikën nga unë një herë për gjithmonë. Se u shndrua në apokalipsa të të merit, sa më dhemë kur ju në gjaj në korbat zi, e jo si që jam Shqip e dheu të bekuar. Letë plas bota po deshi, se Shqipnia s'ka për të shbërë. Një dit, do të në rikthehen zot në tanë, mjafti besuam njërju të barë dhe të zi. Eh, që besa, edhe vetë djallit të ri. Natyrisht që një qast muzikori avlen, apo jo? E të ftojmë tani lahutarin legjend të Malsisë Madhe, Jonus Delaj, i cili do të na përshëndes. Marina kërëty, e o borin tanë e
mi e babën e nonën në vllaznin voce roke e mirë që ike nga jeta dreda roke muri vetën time. E dashtun vjesht, je mbretresha e stinve. Mbretresha e stinve të vitit për mua dhe për shumë të tjerë. Më pëlqen shumë shiu, vetëm tina e siel. Më pëlqen të rima së dritares dhe ti numroj litarat që formohen nga rëpirat e ti. Aty e dashur vjesht shoh vetën time, të rënuar apo të ngritur. Aty dalloj veten, jam e ngopur apo uritur, jam e qeshur apo e mërzitur. Po, po e dashur vjesht, ti e stina më e veçantë për mua dhe për shumë të tjerë. Te ti korrigjoj gabimet e vitit, ku kam gabuar,
te ty korrigjoj veten për diçka. Pse s'kam vrapuar, por kam ndaluar, ose më kanë prerë rrugën time, cmirzeza apo cmirzint. Po ti je bekim, më je dashur vjesht, për mua dhe për shumë të tjerë. Je stina ku pemët i bën lakuriq, i zhvesh nga gjethet e vjetra, dhe pa mshirë thua, ikni, se po mbin lastarët e rinj, ikni, se gjethet e reja po vinj. Po, po e dashur vjesht, dhe të ne njerëzit duhet ndodhë kjo rebesh. Na lënë të ecim në rrugë që duhet jo të na godasin të paftët, që ndjejnë sfid ndaj nesh, jo na thonë pa piktur pi ju s'keni vlerë. E dashur vjesht, do vi vjesht atjetër dhe ne kemi shpres, duam të mos bijen vetëm gjethë e pendhe, por t'i ikin nga koltuku shumë drejtus të paftë dhe pervers. Janë shumë të paftë, por kur t'ka në dorë, të djegin, të zhdukin, nuk të lehen të qetë. Këta duhet bijen si gjethet e pemve, po, në këtë vjesht. E dashur vjesht, unë dhe shumë femra mos t'kemi penges. Rruga që duhet e si tjetë e pastër dhe me djerës, t'kemi vendin e duhur, plot dignitet. E dashur vjesht, jestina që dua më shumë në jetë, për çdo njeri që ti t'jesh shpres. Vazhdojmë me poezin tjetër, nga Elida Rusta. Titullohet Burr i Bukur. S'kam me të vetë kur pse hesht e gjatë. Hesht, se kështu ndjek ma fort. Gjithmon me juje s'flitet, kam turin e vetë. Anës bunës jam, prej kuarci e bore, me zemrën plot lindë dashnije. E fështirë me u hupë. Askush nuk din ma mirë se unë si bjen djelin mbi kala. Qysh kaleron fjalve kjo buzësi kërcnuse, kërcnuse, e shtrime bri rozafs, të dyja një sy, një dorë e një gjija është. Ska varmihës që mi merë masat e trupit, duhet vorri siguris nalt, tip Alcatraz. Nuk mbjen gozhda e kryqit askujt. Udhës takoj njerës të dhunshëm, vinë me maputha këmortin. Më marrin pytje, më torturojnë për romans të paliqme. Grasi unë prej yjesh e gjarpnishe ka përcejnë letë ferin. Pak dashnin duhet, më unis me ullërima galaktikave, me pushur krarorin tënë. Limer of shamash, me prada e rshim pishe, me ujqën të pushkatum. Fmi, bjeshkësh e vikingësh, bajsë se zemrohem e bje pik, mbit njëjtë ndek. Regjina Sterkaj Renkoni. Titullohet Dallandyshe rrugë të mbarë. Dallandyshe që shtekton plot mall drejt qerdhes. Shko, e ktheju stinëve të verës me lutjen për pak paqe. Zogjve të foles, kudo që janë, falmeshnet një banë. Baresha nga poeti Prel Milani. Vetull han e synin yll, me bakti kur del Zabelit, e ndriçon mrizi në pyll, ma plase zemrën mu të mjerit. Brigadier, o djala zgan, mos u nëz flak si shkëndi, as ma fal një dash galan, paf Baresha, ja ban me sy. Moj Baresh me sy të zi, veç për ty thera o gjiqin, mpive menjen me një okë raki, kurse ti hangre gjithë mishin. Tu i ba therjet sforcume, një tuv delesh fare e qita. Moj Baresh, moj gush pëllumbe, kooperativën për ty e fika. Kooperativa vdiq, u varos,
Ti me gojë, së më fleta s'pak. E tash që u ba deti ko, së më thua, i lave durët me gjakë. I ke la durët me gjakë, në thotë baresha lozonjare. Po u zgjodhe krye plak, hajde prapë, se dë baj qajre. Vazhdojmë me poezitë e rallës. Poezia e rallës titullohet Si një nga Bledart Tafaj. Si një copë akulli shkrihem këtë verë. Ndoshta do ngri sërish në dimër. Gabova një herë apo 100 herë. Fajtore gjykatës i vetes sime. Si një lule jam ngjitur pas tokës sime. Ndoshta do thahem në vjeshtën e vonë. Zdua lëvdata, as sharje pas shpine, sidomos nga ata që s'ndjej në saron. Si një re do ikin nga dal drejt lindjes, me valigjen e vjetër rënduar nga shiu, syve dy lot malli e qindra të dhimbjes, malkuar e bekuar kjo tokë që mi fshiu. Si diell do u vështroj ande nga përëndimi, do shtri duar e shpirt gjithmon në përqafim. Sa e vështirë ndarja, por më i vështirë këthimi. Lam të mirë për tani, e mirë pafshim në agim. Në çantën e një gruaje nga Mira Nikola. Në çantën e një gruaje. Mos u lodh me kërku në çantën e një gruaje. Atë që kur s'keme i gjithë. Aty brenda ajo ka të shkuar në të tashmën, plot një jetë. Aty ka andrat për të ardhmen që ti smundesh me i prek. Mos u lodh me gërmun çantën e një gruaje se ka magji. Ajo si trekanshi i bërmuc është në gjendje me të përpi në misteret, ankthet e fshehura, në xhepat më të thellë të ndërgjegjes së kristalt ku ti mrenë shpreson me u hedh. Tu mendu se nga transparenca e saj mund shohësh për te, pa ditë se transparenca është veç një iluzion. Se ti shef vetëm atë çka ajo donë që ti me pa, e mandej në ujin e sajt krypun me ula. Mos e shiko se qfar ka mrena çanta një gruaje. Misterin joshës mos ja hiq se asaj do t'i duket, si kur parateje pozon lakuriq. I le kuajt marzin e tyne nga Marash Gilaj. Ti refuzove të të quanin kalë, ndaj qave ferën 30 vjetë më parë. Luturove largë duke kaptuar fusha, male, dete, oqeane dhe qytete, sepse nuk doje të flisje gjithë jetën me vete. Ikën 3 dekada nga jo kohë malkuar, i le kuajt në parajsën e marzis, në kërkim të emrit tënd të merituar dhe u bëre i famshëm në Amerikën e demokracisë. Nga njerëzit me tru vlerësuar, si ambasador i Shqipërisë, tani e i lirë të shikosh në 360 gradë. Nuk e ketë ndaluar të qeshësh, as të qash. Fjallën e thua hapur, s'bën kush barrikat, bën zgjedhjet e tua në çdo fush. Nuk të diktojnë se qfar do të pish e qfar do të hash. Një merak e kam, s'mon të ripa ta fanë. Në atë dhe unë tënë dhe timin, ata që sëndojnë sot, i treti nga Bujar Hoxha, nga Ombra. Ashtë e vështirë me enon menimin të e zbritu në vrik në logoren që lidh dy gjinjtë e tu, të hekurt si bunkere. Gjokë si jo ti majtë shpesh ka bujtë prej kahut tjetër ardhë në dorën teme, me zemër rahje, me frëmarje të shpeshtuëme në qastet pakta, se dishira me nejtë fjetë ishte ma e vogël sa jo me jetue. E kam laku e pozën tanë e kryenalt në 5 rasat e 2 trajtat. Nemnore, Kleopatër e bukur, femna fatale. Ishte medalje në gjinore e një burri fatkeq, e një dashnori gjaksor. I falte net në dhanore, një djalit mirë, djalit virgjën. Dhe lypte në kalzore, një front lakmueshëm, fronin e artë, që do t'a pështonte në rjedhore prej një burri fatkeq, prej dashnorit gjaksor. Kam andrue me gabuen lakim, kam shpeshtue në herë si plutarku me dvun pah menqunin,
kam arnue morfema me materje shpirtin. Shpirt lig, që më ke arë nëndra. Shpirt helm, që i ke trazu e dy fazat e gjumit tem. E pa shpirt, që nuk e lind. Për shpirtem që me ik makthit, se unë jam zgjedhje tret edhe nëndra. Atëherë këto ishin edhe poezitë për zgjedhuna, për t'i dhanë edhe kohën e duhun juris për të vendosë rreth çmimeve dhe fitusve, natyrisht që asgjë më mirë se një këngë nuk e plotëson këtë hapësinë, apo jo. E do të ftoj para jush këngëtaren simpatike Elvira Fjerza. Zale, unë kam pa larë këtu i bashtek, e përgjova tjera vale, në tjera lule sy u murek, por një fush ma e blert nuk shtrohet, por një mal ma bukur sëri, ma i kulut një lumë zdikohet, moj Shqipni,
por si i ke ti. Në ty më i bukur lulzon prilli, janë më të këndsh me stin e mot, në ty bylbyli pale e dili, kënon më amël të madhit zot. Pa ty lules mi vjen era, pa ty pema fryt nuk mbjen. Mu pa ty nuk mdel pran vera, e pa ty djeli nuk më shkelzen. Dersa të mune me ligjru, e sa gjallë me frymun jam, kur Shqipnis ka me taru, edhe në vorë me të përmen kam. Më në fund, juria vendosi dhe çmimet, i mirë presim ato. Ftoj zonjën Senada Delaj Demuçi. Herë rrallë pare shumë knetësi që jam këtu sot. Kam ardhë me një emocion pa pam për këtë event organizuar në emër Gjek Marine. Është privileq për atë që do mbajnë çmimin Gjek Marine, sepse si shumë për ju shedini, ne jemi mbledhë në promovimin e librit tim Shtigjeve Letrare të Gjek Marine në monografin që i kam kushtu këti njeri u të malë, këti njeri u që ka vlera universale dhe mas shumë dimensionale, për mua, unë jam njohë shumë e vogël me krijimtarinë e Gjek Marine, fatmirësisht prej librave që sillte tek babi, e ma vonë, fati e deshi që me njoft edhe në krijimtarinë. Ju uroj sukses e gjithve në krijimtarinë vazhdimi herë kështu, dhe ishte shumë e vështirë me vendosë për çmimet. Një zëri kështu me duam dhe vlerësuam disa poezit më të mirë, ndërsa kemi dhe disa çmime tjera që po i fillojmë që nga kështu rendi, po themi, jo nga fillimi, po jo nga fundi për nga rëtësia, gjithmonë. Kjo është thjesht një vlerësim subjektiv. Po, si pas çmimeve që kanë vendosë organizatorë, dhe më thanë. Atëherë, kemi një çmim, poetja më e mirë festivalit, dhe poetja më e mirë, ftojmë Lezha, Fatmira Loti. Përshëndetje gjithëve. Sinqerisht, ju jam shumë mirë njohëse, se nuk besoja kur që mund të fitoja çmim në një festival kaq të rëndësishëm. Përgëzoj shumë organizatorët dhe ju uroj suksese dhe të vazhdojnë sa më gjatë një festival si ky. Faleminderit shumë gjithëve. Kena një çmim për poetin më të mirë, kam knatësinë dhe respektin më të madhë që këtë çmim t'ja dorëzojmë poetit të hershëm, që gjithashtu jam prit me librat dhe poezit e ti, Isuf Hebaj. Faleminderit. Kur të lexojnë, të vlerësoj, kur të njohim, kur të vlerësojnë, ndihesh krenar. Dhe unë këtë krenarisët dhe të ndaj me ju dhe me vendin të, ku jam rritë. Faleminderit gjithëve. Ftoj kryetarin Tonin Marinaj të dorëzoj çmimin. Kemi një çmimi special i festivalit dhe çmimi i festivalit Kosova, Agim Desko. Më rëndësi ishte të jemë pjesëmarrësi festivalit të parë. E dyta, të këne është këto dit, aje fjale e bukur, liria ka një emër. Dhe vërtet, liria ka një emër Gjek Marinej. Urime për këtë aktivitet. Kemi një çmim tjetër, këto i lautarë një nusdilej të dorëzojnë çmimin që kemi të rallës, dhe me thamë.
Zakonisht në mësu që bishkujt femnes, bukurisë femnore, po ja që kena dhe poeti që i shkujt burrave të bukur, burri bukur, Elida Ruta Shmimi i treti, festivalit Jake Marinej. Urim Elit. Atëherë, ju falenderoj shumë. Nietzsche thot, arti ka lind me bat për balush me jetën tokë, ata për përpiqen me bat dhe poetët me nëjë. Ju falenderoj shumë prejtem zoti kryetari bashkis, e deri në Amerikën e largët, falenderit. Bukur, kemi edhe dy çmime, çmimin e dytë dhe çmimin e parë. Nuk ishte as pak e thjeshtë, por ne vendosëm kështu unanimisht dhe subjektivisht. Shpresoj të priti me po kaq duar truketje, sa le çmime që ndonë deri tani. Atëherë, për të dhënë çmimin e dytë, do të ftoj ish mësusin tim, një njeri shumë veçantë dhe shumë e vlera për mua, Fadila Smuja, të lutë. Jemi e pritur. Atëherë, çmimi i dytë shkon për një autor në të gjitha fushat, i rritur profesionalisht, në poezi, i njohur, tashmë i konsoliduar, në librat e tij me poezi, Bleda Artafaj, çmimi i dytë. Urim. Shumë faleminderit, më thonë drejtën falni për emocione. Këtu jam tokën të amë, si i thonë se unë jam birë i malësisë mëllë. Ofër, prej kaldronit jam. Kam rënë halë se kur shkojnë shkodrë më thonë malësurë. Ve këto më thonë shkodronë, që që këtë punë e donë vetëm zoti. Faleminderit, faleminderit shumë për respektin. Ernët e çmimi parë. Çmimin e parë do t'a japi Pres Dogaj, që e kemi sot këtu edhe kryetar jurie. Më pëlqeu, i ndosha me mendje zotin Rudolf Marku kur tha në fillim fare që ne shkrimtarët e vjetër kemi frikë dhe kemi rival gjithmonë edhe një 16 vjeçar sepse është i panjohur. Ndoshta për ju dhe për ne ishte i panjohur, por që sot do të jetë më i panjohur sepse çmimi i parë i takon Bujar Hoxha, aktori i arshëm të qytetit Koplikut me poezinë e tij i treti, një poezi tepër emocionuese me mistike, me një forcë jashtëzakonshme të vargut, estetikisht tepër e bukur dhe emocionuese, Urime. Sinqerisht, nuk është gjoja e fundit që kam pritë sot. Kam marrë pjesë thjesht për qef edhe për të kanë në mesin e gjithëve ju. Isha i nërum që kryetari i jurisë ishte profesor Preçi, unë i kam lexuar poezitë e tij. Isha i nërum që profesor Rudolfi ishte këtu në mesin tonë. Isha i nërum prapë që Presoresh Merita ish presoresha jeme dhe Senada më vlerësun mu me këtë çmim, jam i emocionum, nuk di që a me thonë më tepër, ju faleminderit. Ashtë e vështirë me në almenimin, tu e zbritu në vrikë në dhëgurën, që lillë dy gjindë të të thejkën si përkërë. Gjokë si o ti majë shpesh ka bujtë për ka o tjetër ardhën në dorën të eme. Me zemë rrahje, mërfimarit shpeshtu me në qastet pakta, se të shire me na i fjeti ishte ma e vogël se ajo me jetue, e kam lëku pozën tane krenalës në pesë rasat e dy trajtët. Nemnore, Kleopatër e bukur, femna fatale, ishte medalje, në gjinore, e një burri fatkeqë një dashnoj gjaksor i faltenit, në dhanore, një djallit mirë, djallit virgjën dhe lypte. Një kalëzore, një frant lakmushëm, fronin e arë që të pështonte. Në rjedhore prej një burri fatkeq prej dashnori gjaksor. Kam andru me gabun, lakem, kam shpeshtu na i herë si plutarë ku me të bun pah me në qunin. Kam arnu mërfema me materi shpirtin, shpirt lige,
Qim kjarë nëndra shpirt helm që ke tradhu dy fazet e gjumit tem me pa shpirt, që nuk ke linë shpirt helm, që mi ik mangthit, se unë jam zgjedhje e tretë, edhe nëndra. Atëherë duke i falenderu Jurin për këto çmime që ju dha dhe gjithashtu duke i uru poetët dhe sidomos bojarin i cili është edhe aktor i ri i talentuar, unë do doja që para se ta mbyllim të ftoj dhe administratorin e revistës Fjala dhe poetin zotin Gzim Buçaj. Do t'i thoja falemnerës për këtë event kaq madhështor të fjalës poetike, që është një nxitje për krijimtarin poetike, për krahjen e leximit, interpretimit dhe botimit poezisë dhe aktivitet që ndikon për të vlerësu dhe rikujtu fuqinë e poezisë në letërsi, magjinë e saj. Falemnerës. Do të doja dje se si njeni tani që po përfundon kjo event. Unë fillimisht do t'i falenderoj të gjithë pjesëmarrësit, nërë dhe qanë poetet, nga të gjithë hapësira shqiptare kudo që ata kanë qenë dhe kanë tërgitur në dyrët e revisës Fjala për të kontribuar dhe për të dërguar poezitë e tyre. Naturisht poezitë e tyre i vlerësoj një juri, do thoja mjaft profesionale, aq më tepër kur është po themi mjeshtri i poezisë shqiptare për Zogaj apo edhe Drok Marko, natyrisht dhe dy vajzat mësuese dhe poetët mjaft të njohura. Në këtë kontekst unë falenderoj mënyrën e veçantë dhe krevën e bashkisë zotin Toni Marinaj për mbështetjen dhe suportin që i ka dhënë këtij aktiviteti. Në njëjtën kohë unë falenderoj të gjithë pjesëmarrësit tjerë, natyrisht jo poetë, por njerëz të artit dhe kulturës, madje edhe ata që ngjëherë po më kujtohet bashkë këtu një rrezik shumë i ulur që edhe pa një vërejtje, sepse natyrisht vetëm me vërejtje përmisohet puna për të ardhmen. Unë natyrisht që njëhem shumë mirë. Njëhem shumë mirë sepse në fund funit do kryej një aktivitet që unë do të falenderoj edhe ju, si një bashkëpunëtore vërtet e hershme, pakte në revistën Fjala dhe me gjitha aktivitetet dhe zërit publiku, por me gjitha unë kam dëshirë që them, nuk nale tu këllë e aktiviteti. Në është ta pëk në vonë, unë do të them edhe një parlament tjetër që kemi sërish një aktivitet tjetër të kësaj natyre. Nëse është mujtë, unë mund në e zbulon një këtu. Se gjithmonë shuhesh për ide. Atëherë unë falenderoj, është edhe një ide që do të themi pak ndëshmësh në miniaturë e realizuar në bashkëpunim edhe me njerëzit e familjes së profesorit për cilën do bëhet fjalë. Është një koncept disi ndryshim. Tashmë ju të gjithë e dini që Salimani është njëri nga emrat më të njohur të folklorit shqiptar. Ai natyrisht ndjen spas, por miqtë i klubi Salimani për herë kanë bajtur gjallë emrin e tij duke promovuar. Natyrisht ato janë poezi, nuk janë thjesht versa, nuk janë rapsodi. Kësisoj, ne tashmë kemi menduar të hapim një tjetër festival, që do jetë festivali ndarë në dy faza. Faza parë do jetë krijimtari e tek shkruzve në folklor që do realizohet, dhe faza e dytë do tjetë faza mbastaj e gjithë artistëve të cilët këto tekste do t'i marrin për të interpretuar. Faza 2 është menduar të realizohet diku nga pranvera vitit dashëm, nësa faza parë, rikthejmë edhe herë, do tjetë fundi i këti vitit, që apërkon edhe naturisht me ndarjen fizike dhe Salimarit nga jeta. Për gjithësi, ne do vazhdojmë të kësaj natyre, këtu eftoj edhe realizohin bashi që të najapin në mesin e vetë pikisht për aktivitete, për mërë dhe qanë eftoj gjithë kryusit që të shprehin mendime të tyre dhe sielim tekse të tyre folklorike, sepse në fund vonit folklori është burimi i edhe i poezisë që nesër shkruaj. Edhe njëherë unë falenderoj gjithëve dhe falenderoj në veçantë dy mjeshtër të poezisë për Zogën dhe Rudolf Marku, që realisht unë jam mirë shumë krenar kur kanë ardhur këta njerëz këtu për ndëruar natyrisht emrin e njohur të Gjek Marinës. Ju falenderoj. Falenderoj se kështu përfundon edhe ky edicion i parë i Festivalit Poezisë. Ne sigurisht që do të takohemi sërish në festivalin e tjetër, në vitin e ardhshëm, në edicionin e dytë. Ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj, poetët në veçanti për krijimet e tyre, dhe i them nga zemra, mos ju ndaft kur muza e poezisë. E paqin gjithmonë krijimet bukura të vërteta e sukseset mëtejshme. Miru takofshim.